Do t'flasim pikërisht për zgjedhjet, por edhe për këtë mas të madhe sigurie, e cila në fakt është paraprirë nga një sër arrestimesh, por edhe një plan të gjerë të bërë publik nga presidenti Erdogan, jo vetëm brenda për brenda territorit të Turqisë, por edhe jashtë saj në Siri dhe në Irak, ku mendohet se janë të strehuar ata që presidenti Erdogan i konsideron si terrorist për krahas të PKK-s. Leonard Seferi është me mua në studio për të diskutuar për këtë çështje. Leonard, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. I ka kushtuar një vëmendje të jashtëzakonshme presidenti Erdogan, është e njëjta si në zgjedhjet presidenciale ku garonte vet apo në zgjedhjet parlamentare që u mbajtën në të njëjtën kohë. Pse gjithë ky angazhim, kjo vëmendje për disa zgjedhje lokale? Sepse për herë të parë, në gjykimin tim gjithmonë, për herë të parë pas afro mbi 20 vite pushtet të presidentit Erdogan, cënohet seriozisht pushteti i tij, duke marrë parasysh faktin që në 2019, siç edhe në sinkron ju e përmendët, kryetari i Bashkisë Tambollit, zoti Ekrem Imamoglu, i mori bashkinë më të madhe në vend dhe tradicionalisht, kush qeverisë Stambollin, shihet si prisi i arshëm i gjithë shtetit të Turqisë. Por nuk ishte ky kandidati. Pra nuk është, sepse edhe gjatë përzgjedhjes së kandidatit vitin e kaluar, përzgjedhjet e përgjithshme presidenciale, kjo ishte gjithë dilema e madhe. Nëse do dilte ky kandidati, ishte ai që rrezikonte seriozisht, sepse edhe vetë backgroundi i zotit Imamoglu ka një ndryshim të madh me ish kandidatin Kemal Kılıçdaroğlu, i cili vinte edhe si, pra kishte edhe si një farë dasie edhe jo fetare tamam, por sektore të sektit, dhe për këtë arsye nuk është se mori një farë populariteti të pritshëm, edhe pse sondazhet e dhanë që ai dukej fitues, por zoti, pra kryetari i Bashkisë Stambollit, shihet gjithmonë si një njeri më e përsi më të lartë kundrejt presidentit Erdogan. Mirë, por në zgjedhjet e aktuale ne kemi edhe një deklaratë tjetër të presidentit Erdogan që tha se këto do të jenë zgjedhjet e fundit për të. Pra, duke qenë se këto, të paktën nga ajo çfarë deklarohet, do të jenë zgjedhjet e fundit për të, do të thotë që vetë presidenti Erdogan nuk do ta ketë në të ardhmen sfidën me Imamoglu, edhe nëse ai arrin të fitojë zgjedhjet. Nëse i referohemi deklaratave, është hera 4 që është pra e kati është për të motivuar zgjedhjet e vet. Absolutisht. Pra unë nuk e di se si, por unë di që ai është hera 4 që e përsërit këtë frazë. Kujtojmë 2009-ën, tha që në 2011 do të jem për herë të fundit kandidat, do ta lë atje, pra do të shërbej rotacionin politik etj me radhë. Dhe gjë që nuk u pa edhe në vimësi, derisa ndryshoi edhe sistemin nga parlamentar në presidencial, vetëm se sistemi parlamentar nuk e lejonte që të kandidonte sërish për si kandidat për kryeministër. Edhe në deklaratën e bërë në ditë të fundit e nënvizon, pra është një frazë aty që zakonisht njerëzve u largohet nga vëmendja, që thotë me këtë sistem aktual unë nuk do të jem më kandidat. Gjë që opozitarët në Turqi akuzojnë haptas që mund të ndërmarë një tentativ për të ndryshuar edhe sistemin e zgjedhjeve. Ajo të paktën çfarë ne kemi arritur të kapim në gjithë fushatën elektorale, ka qenë kryesisht fokusi tek çështja gjeostrategjike, tek një fuqi e madhe që tashmë Turqia synon të bëhet fuqi e armatosur, po them globale, jo më rajonale. Kemi parë të promovoj avion luftarak, tanke luftarake, luftën kundër terrorizmit. Pra, duket se Erdogan ka zgjedhur këtë qasjen për të treguar supremacinë e tij dhe të Turqisë, më shumë se sa ato hallet e përditshme të qytetarëve të Turqisë, të cilat edhe për shkak të inflacionit të rritur duket se nuk janë edhe aq të lehta. Për hir të së vërtetës, Erdogan është ndër politikanët që le të themi ka bër bujë dhe ka vulosur një epokë të re të madhe në Turqi, duke marrë parasysh që ai është në pushtet që nga viti
Nëse marim edhe bashkin, që në 94-ën në Mosgaboj ka fituar për herë të parë kryetar bashkia e Istanbulit, pra pothuajse mbi 25 vite në pushtet dhe sigurisht që në këtë kuadër është një politikan i arrir i fort dhe ka aftësi të prek, pra të prek votuesin, sidomos votuesin gri, por edhe të qendrës së djathtë, sepse tradicionalisht Turqia karakterizohet si vend me votues të qendrës djathtë më të madhe. Dhe për këtë arsye edhe partia opozitare has në vështirësi të herpasëshme. Dhe kjo ishte edhe ajo që thash më përpara për kryetarin e Bashkisë Stambolli, sepse është ndër të vetmit që edhe pse vjen nga radhët e smajtës e partisë Kemal Atatürk-ut, ka arritur të bëjë për vete edhe shumë të djathtë, qoftë nga prejardhja që vjen, që vijnë janë nga njëti qytet me presidentin Erdogan, qoftë edhe nga natyra, ndoshta edhe nga kjo qasja që ai nuk jep të drejtë për drejtë detajueshme dhe në këtë ku, pra ai është një ndër ata të cilët mund ta përmbys dhe Erdogan vjen nga një natyrë që ka patur pushtet, ka ditur se si të luajë me pushtetin dhe di se si të prek, le të themi ndjenjat e qytetarëve. Kujtojmë që pothuajse në çdo zgjedhje ai ka si moto, si leitmotiv që kush nuk është puna vetëm për këtu, nëse ne fitojmë ne do të ndihmojmë më shumë edhe vendet e tjera, pra do të ndihmojmë më shumë Palestinën, vendet e tjera muslimane, absolutisht, po do të ndihmojmë më shumë edhe vendet e tjera muslimane dhe në këtë kuadër ka ditur që të sigurisht edhe ndërtimi i atyre që ju përmendët, i avionëve luftarake të tjerë me radhë ka një farë impakti në popullat, në sytë e njerëzve, por beteja e pafituar e tij kundrejt inflacionit, siç e përmendët, zhvlerësimit të lirës turke, cilën ka vite me radhë që po përballet dhe nuk po fiton terren, por përkundrazi vetëm dita ditës vetëm humbet. Kujtojmë që në para disa ditësh u deklarua se ka shkuar mbi 50% mos gaboj, pra mbi 49-50% të inflacionit në Turqi dhe këto shifra tashmë kanë kaluar që qytetarët realisht po kërkojnë një alternativë të re. Mund të shtohet këtu edhe pjesa që djali i Erbakanit, i cili ka qenë udhërrëfysi i Erdoganit, edhe personi që e ka futur Erdoganin në politikë, i cili në zgjedhjet e kaluara ishte aleat me Erdoganin, tashmë ka marrë vendim dhe ka nxjerrë kandidaturat e tij në qytetet më të mëdha të Turqisë dhe kjo do t'i sjellë absolutisht. Pra, ai ka, pra partia e tij ka dalë me motën që të rikthehemi edhe një herë atje ku ishim dhe t'i largojmë këto njerëz që po i përdorin gjithçka për përfitimet e tyre personale, kështu referuar zotit Erbakan. Po e promovon apo po e përgatit Erdogan dhëndrin e tij si pasues apo mund të jetë Hakan Fidan ndoshta? Janë ndëremrat që përfliteshin, por në politikën turke, të paktën me aq sa un mund të gjykoj, gjithmonë nëse një emër përmendet shpesh që mund të jetë ai personi, nuk do të jetë. Kështu ndodhi me Süleyman Soylu-n, absolutisht po. Kështu ndodhi dhe me ish-ministrin e brendshëm Süleyman Soylu-n, i cili pati një popularitet aq madh sa që kur dha dorëheqjen, vetëm me hashtagat që u krijuan, domethënë detyruan e imponuan presidentin Erdogan që ta rikthente në detyrë ditën e nesërme. Pra kishte marrë një popularitet shumë të madh, dhe pas fitores të vitit të kaluar, ai nuk ishte madje as pjesë e kabinetit, dhe jo më tjetë një nga pasuesit. Mirë, vëmendja gjatë kësaj kohë është përqendruar shumë tek siguria. Kush po e kërcënon Turqinë, pse gjithë kjo siguri atje, njësa kibernetike, po edhe grupimet të tjera që shumë u arrestuan, të paktën nga ato çfarë janë bërë publike? Duke qenë se Turqia, pra edhe si pozitë gjeografike, ndodhet është kufizohet me Sirinë, Irakun, pra vende problematike që kanë problematikat mëdha në raport me sigurinë, automatikisht është e kërcënuar në një farë forme, por sipas analistëve të atjeshëm, fakti që këto kërcënime përsëriten edhe ripërsëriten në fushata zgjedhore,
ka një far tendence për të për jo për të friksuar, por për të pra për të ndihmuar në orientimin e qytetarëve, për të thënë qytetarëve që ne për të kontrolluar, pra për të thënë qytetarëve që ne jemi ata që mund t'ju shpëtojmë, ne jemi ata që mund shpëtojmë shtetin nga këto sulme që ne kërcënohemi. Sondazhet deri tani dhe pse në fakt në zgjedhjet e fundit nuk rezultuan të sakta. Kishte arsye, zgjedhjet e fundit ne kemi përmendur edhe në studio, fakti që ishin 6 persona, pra një bashkëpunim shumë i gjerë, nuk u dha shumë besim qytetarëve që pra që si do të qeveri, ne nuk kemi parë udhërrëfyes, nuk kemi parë shtet me 6 koka. Kjo ishte ideja që e stepi pak, le të themi, qytetarin kri. Pra, alianca nuk favorizohet shumë në Turqi, alianca e shumë partive? Ajo lloj forme, me sa duket nuk u favorizua, sepse edhe nga krau tjetër, edhe alianca aktuale, edhe presidenti Erdogan është në aliancë me Partinë Nacionaliste. Po, duhet që nësa i ka autoritetin. Por pasyrimi se si jep ky, pra, duke thënë se ne nuk bëm pazare, por ne kujdesem e qeverisim shtetin dhe pra, aleatit ti politik nuk jep as një portofol ministror. Dhe kjo shërben në konsolidimin e mendimit të njerëzve që pra thot ne nuk jemi aleat për poste, por ne jemi aleat për të mirë në vendit. Prandaj kjo mund të jetë ndryshe, duke qenë se kryetari i bashkisë është një individ, dihet se kush do ta drejtojë. Dhe është edhe një element tjetër shumë i rëndësishëm sepse vitin e kaluar kandidoi presidenti personalisht dhe figura e tij, status quo-ja e tij që ka ndërtuar ndër vite në votusin është komplet ndryshe nga ministri ish ministri i transporteve që sot kandidon kundër kryetarit Stambollit aktual, që ai është edhe kryetar aktual. Është edhe një element tjetër interesant që kryetari aktual ka fituar zgjedhjet, nëse do t'i llogarisim, ka fituar kundër Erdoganit, pra me fakte, jo me me hipoteza 4 herë. Në 2019-ën në radhën e parë fitoi me 23.000 vota dhe Erdogan nuk i pranoi këtë zgjedhje. I përsëriti edhe një herë tjetër dhe herën e dytë fitoi me mbi 700.000 vota. Pra ishte ai reagim i popullantës sepse nuk është shumë e vështirë që të kontrollohen gjithë ato votues, një numër i lartë votuesish, pra dhe aty luhet shumë me perceptimin se si do të ndërtojnë. Edhe në zgjedhjet e përgjithshme presidenciale, të cilat u bën 2 herë sërish, në të dy raundet Stambolli ishte fitues opozita. Nëse shohim se çfarë kanë ndodhur. Dhe fitojnë betejën me drejtësi. Fitojnë betejën me drejtësi. Ai po luan shumë edhe kryebashkiaku aktual po luan shumë me këtë sulmet që i bën me drejtësi. Po viktimizohet. Madje absolutisht. Madje para disa ditëve tha që i kanë hapur mbi 1000 akuza në këtë. Edhe e arrestuan në një moment, pastaj u liruan. Tentuan të arrestojnë, dhe çuar në gjykatë. Faleminderit shumë Leonard, presim shohim dielën çfarë do të ndodhë në Turqi. Faleminderit, kënaqësi.